Është vendosur hapja e garës për kryetarin e Partisë Demokratike. Po. A konfirmoni ju pjesëmarrjen në këtë garë? Urdhëro. A konfirmoni që do të jeni ju një kandidat në këtë garë? Ndihmoni. A konfirmoni që do të jeni ju kandidat në garën e 20 e 23 majit? A mund të më thosh pak kush të tha ty që jo një herë? Po si e bërë këtë pyetje? Kaq përgjigje. A bie ndesh me statutin, me nenin 46 pika 8 të statutit të Partisë Demokratike, nenin e quajtur nga ju neni Basha, pjesëmarrja ju në garë? Ka lidhje, po, shumë bukur. Neni ka flet për zgjedhje, jo për farsë elektorale. Në qoftë se ka një realitet absolut të padiskutueshëm, është zgjedhjet ishin farsë elektorale.